Territori shqiptar për datën 30 shtator pritet të ketë mot me kthjellime dhe vranësira të lehta kalimtare duke ruajtur motin e ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Vranësirat do të jenë më të shpeshta në relievet malore gjatë orëve të mesditës, por reshjet do të mungojnë. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 17 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 30 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 10 orë diell, por reshjet do të jenë inekzistente. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verior me shpejtësi 4 deri në 8 metra për sekondë. Në bregdet, era herë pas here mund të arrijë deri në 9 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 2 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 30 shtator 2025 pritet të jetë 7 deri në 8. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth 6:29 minuta ndërsa perëndimi rreth 18:32 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 20 deri në 30 gradë. Kukës, 17 deri në 26 gradë Celsius. Peshkopi, 18 deri në 27 gradë. Tiranë, 20 deri në 30 gradë Celsius. Durrës, 21 deri në 29 gradë. Kavajë, 21 deri në 29 gradë Celsius. Elbasan, 20 deri në 30 gradë. Berat, 20 deri në 30 gradë Celsius. Korçë, 17 deri në 26 gradë. Vlorë, 22 deri në 29 gradë Celsius. Gjirokastër, 19 deri në 29 gradë. Sarandë, 21 deri në 29 gradë Celsius.